Qindra studentë shqiptarë të jurisprudencës në Maqedoninë e Veriut kanë dalë në një protestë masive për të kërkuar përdorimin e gjuhës amtare shqipe në provimet e diplomimit. Sipas tyre, kjo e drejtë ekziston ligjërisht, por nuk zbatohet në praktikë. Kjo protestë nuk duhej të ndodhte kurrë. Nuk duhej as të mendohej që në vitin 2026 studentët të dilnin në rrugë për gjuhën e tyre. Por para se të jemi student, para se të jemi profesionist, ne jemi shqiptar. Dhe kur preket gjuha, preket vetë themeli ynë. Gjuha shqipe nuk është veç mënyra si flasim, është mënyra si ekzistojmë, mënyra si kemi mbijetuar, qëndruar e si kemi ardhur deri këtu. Studentët theksojnë se përdorimi i gjuhës amtare shqipe është thelbësore për të qenë të barabartë në ushtrimin e profesioneve juridike si avokat, gjyqtar apo prokuror pa asnjë kufizim. Gjatë protestës ata mbanin pankarta me mesazhe si "Gjuha shqipe e drejta jonë, ne flasim shqip dhe nuk ka shtet pa rini", duke theksuar se kërkesa e tyre nuk është politike, por një çështje e të drejtave themelore. Studentët kanë nënshkruar gjithashtu një peticion me të cilin kërkojnë zbatimin e ligjit për përdorimin e gjuhës shqipe në Maqedoninë e Veriut, duke argumentuar se megjithëse shqipja ka një status zyrtar, provimi i jurisprudencës zhvillohet kryesisht në gjuhën maqedonase, gjë që krijon vështirësi dhe pabarazi.